Të dashur, kemi një elefant në dhomë, një apokalips të heshtur që u përvolon themelet e shoqërisë sonë. Një disproporcion të rrezikshëm mes burrave dhe grave, statistika të pamëshirshme. Për çdo 100 gra shqiptare, kemi vetëm 96 burra. Me gjithë sarkazmën dhe realitetin që mund të mbajë një mikrofon opinionisti, vjen Arjon Muça! Nëse prisni drama, ju a jep me klas Jacqueline Lekatari. Oh, Jacqueline! Nga favelat e Rio de Janeiros, vjen në studio Ketrina. Që mendojmë se i shkojnë shumë mirë për shtatë përshkrimeve të tua dhe asaj që ti kërkon. Por përpara se të kaloj aty, duke qenë se ne djem tani kemi me kurriz, dua të shkoj pak te çunat dhe më çfarë fjala, mund të shikoj edhe un pak çunat? Au. Do t'ju lutesha tani të kthehet Johnny dhe Blendoni. Në cilën mosh e ke humbur virgjerin? Mos ja koma e virgjer. E virgjer jam. Mos ja mun a ideali me gjithë fatin e botës. Ndërkohë, ne tani do të sjellim në studio, shumë kohë ja kemi dedikuar Ketrinës. O, Ketrina, duhet ndihesh vërtet shumë e përkëdhelur nga ky produksion. Ishte e paplanifikuar, por koha që ti ke marrë dispozicion ka qenë e shumë e gjatë, ëh, askush nuk e ka pasur pasrat kohë televizive. Tani do të kalojmë menjëherë te konkurrentja e radhës përpara se ajo të futet në studio, do ndjekim klipin prezantues dhe menjëherë do ta ftojmë në mesin ton. Stop, Rebeka. Ti je zgjedhur në përputhën. Afro, afro. Hajde, hajde, mos ke frik. Në sytë mi nuk ka vetëm det, por edhe zjarr. Ardhur për puthen. Kam shumë emocione në këtë moment. Çfarë nuk ka funksionuar atje jashtë që ndjevet nevojshme të vish këtu? Si të them, Megi, si thonë dhe opinionistët që parë, sikur marrëdhëniet kryen shumë shpejt jashtë. Edhe çfarë më pëlqen tek përputhen është që neve nuk flasim me çunat, edhe krijon një dinamik shumë të bukur, domethënë që ka pritje, mendon çfarë mendon djali, çfarë do bëj të rjavën, domethënë. Edhe është një gjë e bukur. Ti, Rebeka, ti nuk e jetuar në Shqipëri, ti ke jetuar në Angli. Po, 5 vitet e fundit, po jam rritur në Itali. Kam lindur dhe jam rritur në Itali. Më thuaj pak si ka qenë marrëdhënia jote me burrat. A ke patur mundësinë që të njihesh me djem shqiptar, që të krijosh një marrëdhënie me djem shqiptar? Po, kam pasur, po, dhe të them të drejtën, më pëlqejnë më shumë çunat shqiptar, se më duket sikur mirë kuptohemi çik më mirë. Edhe din domethënë se si jam rritur kulturën, edhe është një gjë që më pëlqen. A mund t'ia thuash pak publikut historinë që ti ke treguar në audicione, atë ngjarjen e tmerrshme që ty s'ka pëlqyer kur ke tentuar të njohësh dikë jashtë? Po, shiko, mua më pëlqen siguria tek një djalë. Edhe më ka ndodhur jo vetëm një herë, po disa herë që
që ditën e dytë për shembull që ne flas, që un flas me një çun, ai çuni fillon direkt dhe më merr 10 herë në telefon për shembull, ose nuk e di, do të di ku jam, ç'a bëj me kë jam, direkt pa u njohur, domethën pa pasur asnjë lloj marrëdhënie. Dhe më duket çik too much. Shumë shpejt dhe po, direkt në fillim është shumë shpejt. Okej, okay, po, dhe kjo është një nga sfidat që të ka sjell në përputhje. Ndërkohë që ti thuaj që të pëlqejnë meshkujt protektiv dhe bujar. Çfarë nën kupton me këtë? Tani unë nuk di mirë, domethën bujar, po protektiv domethën generozo. Okej, okay, po, po. Domethën më pëlqen protektiv, e kam fjalën një njerëz që vëre detajet. Për shembull, që të çon në shtëpi çdo darkë, çdo herë që bëni një dalje, mendon për shembull, okay, do të çoj në shtëpi, nuk të lë që të vesh vetëm. Janë këto detajet e vogla, domethën, nëse ke sigurt, kanë ka diskreta, ka jetuar në Angli dhe në Itali, ëh. Një burr elegant dhe fisnik. Po. Këto do, një burr elegant dhe fisnik. Po. Dhe gjenerositeti? Domethën kam qef. Mendoj se tek një djalë është shumë e gjë e bukur kur kur jep kohën e vet njerëzve të tjerë, domethënë nuk është vetëm tek lekët, po është vërtet tek koha, domethënë kalon kohë me familjen, me shoqërinë, gjën kohë për çdo gjë, edhe bujar shpirtërisht thua ti, jo ekonomikisht, jo se dhuron para diku, bujar në mënyrën se si sillet me tjerë. Faleminderit. Okay, Rebeka, dëgjoj. Unë e para mbëj çefi që të shikoj që ti je të ndihesh rahat në kamerë, se Rebeka ka qenë nga konkurrentët që ka patur sikletin më të madh për të dalë në kamerë. Nuk duket fare, është shumë rrjedhsh. Po, madje më ka thënë Megi, unë ose do të pi shumë alkool, ose do filloj që të marr pilula për ankthe. Ne thashë lutem mos merr asnjërin as tjetrës, do të zëri gjumin në studio, por Rebeka po ja del shkëlqyeshëm. Tani, pjesa ime e preferuar, ne kemi përzgjedhur Rebeka për parametrat që ti kërkon tek burri jot i ardhshëm. Dy djem që tani të kanë kthyer kurrizin shumë të pasjellshëm, nëse do të pyesi edhe mua. Shumë. Cili prej tyre mendon se mund të jenë dy kokat? Më gjej dy kokat që mund të jenë zgjedhja për ty. Haj ta zgjedhësh tani kokën. Djali i parë lart, njëri. Pra kati dyt majtas po, ekstrem. Po, majtas okay. Po pse çka ka koka ti? Apo shpatullat e ati? Gjatësia. Po, gjatësia, të më drejtën, po, gjatësia. Edhe djali parë dhe poshtë në të majtë gjithmonë, dy çunat e parë. A, dy çunat e parë? Po. Okej. Okay. Atër të shikojmë, Rebeka, sa e sakti e ti në parashikimin të ndë, sepse për ty, ne kemi zgjedhur, dhe me këtë rast juftoj të ktheheni, Igli dhe Andrea! Okej, okay, 50-50. Rebeka, asy i mpret. Bravo, Andrea ka qenë një nga zgjedhjet që ti Rebeka e ke gjetur. Çuna yje, Rebeka. Wow. Të mirë. Të mirë shumë. Përpara se të marrim komente për të dy djem të vazhdojmë bisedën me ju, dua që të ndjekim skedat e dy çunave të rinj që i bashkohen për puthan. Igli, Igli është 27 vjeç. Përshëndetje. Dhe duket sikur e kanë sjell nga mafia italiane. Sa le të thosh edhe unë, Megi. Po? Fix. Shumica më gatrojnë, domethënë, me termin e fjalëve që pjesa shokëve, domethënë nga italian, spanjoll, se bëjnë ndryshime me veten shumë. Ti? Bëjnë ndryshime shumë me veten, që para 4 muaj domethënë kam pas plot shumë gjata. Vërtet? I preva i bërë atë zero, bo, i kam pas, po të thëmë, okay. Dhe të pojap detaje më shumë, po që... Cila ishte arsyeja pse ti u dënove në skedën e përputhën? Sepse më pëlqen burgut burgose me një person që duat ta kem për të rjetë. Jo, Igli e gabim, Igli është burgosur sepse ngjan me aktorin Michele Morone. Ja. E shikoni gjashmërin, Zhako? Po... Ta thonë shpesh i le. Po, e di që se di si kush është Michele Morone. Është aktori që ka bërë 365 ditë filmi. Vetëm unë se kam parë këtë film. Asu se kam parë. Është një film erotik. Është erotik, më kanë sugjeruar, po se kam parë. S'm pëlqen.
Është një film familjar. Nëse ngjan, se aktorin e kam parë, edhe ngjan. Oh, okay. Tani kjo të ka dhënë pluse në jetën tënde jashtë, fakti që ngjan aty aktorit, afër janë afruar vajzat. Jo, absolutisht fare, absolutisht. Mund të ketë, domethënë, biseda e sipër. Jam shmangur aty ku nuk kam pas nevojshme domethënë të jap komente. Në shmangur, pëse është ka që të mërshme? Të ndjekin nga mbrapa, thonë, o, Mikele Morone, Mikele Morone. Jo, nuk është puna si më ndjekin nga mbrapa, ta ne t'jemi realist dhe me këmë tokë. Është që është tja sepse unë vetë personalisht, profesion të dytë, jam aktor. Vërdet? Po, në profesion të dytë jam aktor. Pra jem ashtrues profesionies? Dhe i diku, në bazë të... Pra ndenë të shumë karakterë shumë shpesh? Në bazë situatave. Bazë situatave. Por jo gjithmonë dhe më thënë... Aty ku është për të ndryshuar, do të ndryshosh dhe me personatet duar do të mbetësh i një gjithmonë, si që me familje. Më pëlqen shumë të Igli, sepse kam përshtypjen që me Iglin mund të bësh një muhabet fluskash, por Igli ka për ta bërë një bisedë me rëndësi shumë madhore. E di. Ju duket gjithë delt serioz për moshën që ka, me ide shumë të qarta, edhe ambicioz. I vendosur. Shumë i vendosur. Igli. Më bëjnë punët, rrethi, me kë jam, si e përfaqësoj veten. Edhe nuk e kam. Është dashur ndonjëherë tysh në rol për të joshur një vajzë? Normalisht po. E kam bër. Aty ku e kam pas domethënë që në thojza thoja nuk e arrija, po ja kam arritur dhe kam bër. Do ta shikoj shumë kur ti ta bësh këtë. Tani arsyeja që mund ta bëj është për domethënë duke e ditur se pse ndodhe me një format të tillë. Edhe pak fakti domethënë që mos sot nesër do ta përmendja pjesën e aktrimit. Shumica mund të mendoj të kundërtën, kupton? Edhe është gjë që më mirë tregojmë realist. Tani jemi të gjithë domethënë këtu kandidatë qarta të vetat. Po çikojmë sa aktor i mirë je. Nëse ti pastaj je në rol dhe na hes të gjithëve, bravo të qoftë. Jo, jo, absolutisht. Tani Igli lutem. Ke përpara një gocë si Rebeka, vazhdo flet për veten tënde. Ndjes. Kërkoj ndjes Rebekës. Si të duket Rebeka? Fakti që ne të kemi menduar ty që përshtatesh me Rebeka, si të bën të ndihesh? Kemi bërë match si në Tinder. Më bën të ndihem shumë mirë sepse duket një vajzë, domethënë, në kuptimin e mirë të fjalës si e ndrojtur. Edhe vajzat e ndrojtura drejt diku, domethënë, edhe më pëlqejnë plus që kanë ato spicat e veta, domethënë që rrin edhe aty ku nuk ta pret mendja të mos ngodasin aty. As diskutohet do shumë mister. Igli më thot mua që Rebeka është një vajzë ndrojtur dhe Rebeka pastaj më thot mua një shikim. Duket sikur Rebeka është e kundërta. Igli është e kundërta. Ndoshta mund të jetë e kundërta, po domethën ja edhe e qeshura që bën, pavarësisht se ka qeshur shumë të bukur, tregon shumë gjëra të tjera çka jep. Andrea, a mund të konkurrosh me Iglin që ka 10 minuta që bën monolog? E ju është aktor, më kupton. Ndjekim sketën e Andreas. Andrea, 28 vjeç, i arrestuar sepse i bën nazë qifqive. Po. Çfarë qifqitë? Qifqit janë ato si tip qoftesh, po. Girogastrita. Po pse ja bën, pse i bën nazë aty? Po preferoj më shumë qoftet. Ose o shafin. Po cila është diferenca? Qoftet janë më të bëshme. Edhe unë preferoj gjërat më të bëshme. Oh, Rebeka. Mirë, se më ngeli pak, vetëm një gjë të fundit. Në Girocaster është mëkat, është krim, në qoftë se ti nuk i ha qifqit? Është pak. Po? Ti i han gjithë? Po, që ha o shafi. Është një mask. O shafi, është ajo ëmbëlsira, tipike Girocastrite e bardhë, që bëhet me fiq, edhe me qumësh. O shaf. Kam ikur pak shpejt nga Girocastra, nuk kam. Po mësoje tani edhe thuaje. O Zhaku, nuk do të flasë Andrea tani për o shaf. Po hama Andrea. E për qofte. Andrea, qofte tu një ha me mish thuaj, ndërsa qifqia është me qiqra. Unë preferoj mish. Se di asë që është do shaf, ja, e qifqia të shumë, përdore. Po sikur qifqia të duke si Rebeka. Që do bëjt, Andrea? Ne, Rebeka duket më shumë si qofte. Ndaj më përqen. Përdore, pra. E mirë, nuk e di më i pëlqen Rebeka ti e ndihesh rehat të të quaj Andrea qofte? Jo, qofte. Si takuar akoma? Me mirë të fjalës unë dua qofte. Me kuptimin e mirë të fjalës se ka Rebeka në dorë. Po bëshme. O meki nuk e ka problem. Jam çik qofte. Ça do bëjmë tani? Të mohojmë. Të bësh.
që si shofin këta tjerët, më duan të shofin këja ta... Me të drejtë zotit tani, keni më bërë shumë komplimente. Ore, gjithë se doni, a ka ndo njëri që do të komentoj ose të hamëndsoj për Rebekën? Ose në qëse dikush nga ju, ngredorën tani dhe thot harrojni të gjithë këta, dua unë të dalë me Rebekën, e bëjmë një përjashtim. Ma ngrini dorën, qëse dikush e shkundër? Janë quna të mira. Shumë kotë quna. Po për që keni arthu ju? Po ngrofeni me njëri tjetërim, duke da t'jem brapa. Rebeka! Problemet e për ta t'lutë. Më thuaj pak duke par Andrea, në qarë për shtypje t'jep Andrea? Më duke shumë i qeshur, më jep një energji pozitive. Edhe mua! A nuk duke Andrea sikur kujdeset për fokat në akuarium? Êshtë ashtu, më thëmë kemi mafjen italiane, kemi dhe dikët që kujdeset për fokat ose për delfinët. Fix, janë komplet ndryshe me këtë, më thënë një duke shumë serios, tjetëri shumë i qeshur. Me këtë do t'i jemë, impact të parë, me këtë do t'pje një kafe, me kënga të dy. Me Andrean. Me Andrean? Ndërko, ne duam të ndiqni nga e hëna në të premten edhe ekskluzivisht në digital. Përfitoni nga super oferta e digital me ulje të shmimesh deri në 20% për abonime 12 mujore. Oferta zgjat deri më 30 shtator, duhet nxitoni. Rebeka, dëgjoj, neve kemi një filter për zgjedhje për ty, ndryshe nga ai që kemi ndjekur për Ketrinën. Megjithatë, para se të kalojmë aty, unë dua një parashikim nga Arioni, pastaj nga Zhaku. Cili prej të dyve mendoni se do të shkonte më shumë me Rebekën? Shiko, Andrea më duket djalë i shkafët, që do të thotë ka hyrë ndoshta më shumë në rol se sa Igli që është aktor. Që për mendimin tim ai e di ku është, e di funksionin, e di fuqinë e përputhen, sigurisht që i pëlqen vajza që ka përpara, se ndryshe s'do e bënte, po është pak në rol. Dhe ato fokat po i komandon vetë si do ai. A, ti nuk beson tek ëmbëlsia e Andreas? Jo, jo, atë që ka e ka, si jam unë për t'ja mohuar, por që ka hyrë në një rol që Igli për mendimin tim se ka bërë. Igli është më serios, do se Andrea është më lozonjar. Që të provat e para, Andrea do bëjë lozonjarin edhe do luaj, do është tjeloj gjën, me turp, pa turp, me emocione, pa emocione, ndërsa Igli është më serios, më ingurt, më... Unë doja ta falenderoja pak dhe atë Kupidin bra paskene që ka bërë këto zgjedhje. Apo jo? Se nuk e di. Jo, drejtiku. Jem jo të tërhej shumë të reper. Të përshet? Me, këti gjove, gjove që përtha me. Të tërhej? Po, ma. Jo, mjaftu e shumë, tha. Qfar? Igli, tha, nuk jam serios, nuk jam ashtu si që thua ti, jam serios, po jo mjaftu e shumë. Ndoshta më bën rrethanat, puna me të cilën merrem aktualisht, njerëzit me të cilët rri, por që nuk e kam dëmë. Nuk është audicion për teatër. Nuk e di më serioz, por e paka është e sigurt që do të trajtojmë me seriozitet çdo situatë që është brenda kornizave, është ikonizuar. Po prapë, është hera e parë. Unë mendoj, unë vazhdoj të këmbëngu që ne nuk duhet ja ushtrojmë të presion që javën e parë, duke qenë se kam eksperiencë nga një vit më parë me përputhen, ditë them që konkurrentët zakonisht janë të paparashikueshëm. Ne tani përpiqemi të bëjmë për sa na takon, i studiojmë sa mundemi, se për shkak të çështës do të pyesni mua. Unë nuk mendoj që Andrea është aq i turpshëm sa duket si është. Më thonë mendoj që Andrea e traston fytyra. Patjetër. Patjetër. Unë jam ky që jam, jam pa filtra, jam transparent. Okej, tani më lini të tregoj pak se si do të funksionoj njohja juaj me Rebekën. Ju të dy, Andrea dhe Igli, do të vendoseni një duel, por jo një duel fizik, ju do të vazhdoni të rini aty të dy, por ajo që do të lëviz nga vendi është Rebeka. Rebeka, ne kemi vendosur dy kuti për ty tek këndi i takimeve. Ato janë dy dhurata që të dy djemt kanë sjell, po ti ndërkohë mund të shkosh atje. Janë dy dhurata që djemt kanë sjell për ty, duke menduar se mund të ishin zgjedhja e duhur për të bërë përshtypje një vajze të cilën duan ta njohin më tepër. Ne nuk do të themi se cila kuti i takon kujt, pra ti nuk do t'i dish se kush i ka sjell secilën dhuratë, por do t'i hapësh të dyja dhe do të zgjedhësh dhuratën që të pëlqen më shumë. Okay. Në bazë të zgjedhjes tënde, ti me atë djalë do të dalësh në një takim tek këndi yt special. Ok, ti hap do me thënë. Ti hap? Hajde! A mund t'kemi një muzikë suspense? Qfar ka atë është? Qa është ajo? Një elefant. O, është një elefant! Ti në the në hapje, kemi një elefant në studio. Kemi një elefant në studio, po unë nuk e dija për që në vërtet kishim një elefant në studio.
Tani unë e di që sjellin fat këto, po nuk jam e sigurt tani. Kështu thuhet, më duket. E vlerëson se dhuratë pëlqen, ndërkohë mund të vazhdosh të hapësh tjetrën? Cute. Nuk e di akoma, domethënë. Do doja të dija pse. Jo aq impresionuese? Çfarë? Jo shumë impresionuese për ty ajo dhurata? Elefanti? Do të di arsyen. Besoj se ka një arsye çik më të rëndësishme, domethënë. Okej. Okay. Nëse do keq. Por ti do ta marrësh vesh arsyen, Rebeka, ti do zgjedhësh ta pamësuar një arsye. Rebeka është flori solid, është prej floriri për së vërteti. Është flori. Oh, wow. Është flori, elefanti është flori. Peshoje pak Rebeka në dorë? Jo. Nuk besoj. I rënd? Nuk besoj. Prita që më pak mua, ma e pak mua. No. Kjo, jo, dëgjo, se kjo është më rëndësishme për ta ditur. Nuk besoj, Megi. Më tjeti larë. Është flori. Rebeka, është flori, Rebeka. Së pap do të këtë tjetëri, pa mirë. Më ngecit. Fort. Se hap do të? Duhet të mundosh. Po shqyje jo, Rebeka, nuk hapen ashtu dhuratat. Dhuratat shqyhen. Ka ngecur ajo. Okej, atë po e presim. Pra duhet të mundohesh për gjërat e buka. Pra kemi një elefant floriri që vjen nga djali X dhe një kuti të zezë misterioze që vjen nga djali Y, e cila po hapet tani nga Rebeka. Ju rikujtoj për gjithë ju që jeni tani në ekranin e Top Channel, Rebeka është konkurrentja e dytë që i bashkohet Studios së Përputhjes për këtë sezon. Dhe është shumë speciale, por e para ishte Ketrina, ndërkohë që Rebeka vazhdon dhe hap kutin. O, Megi. A mund të ndihmoj më? O, zotë, Rebeka, Rebeka. Ma e këtu. Okej, hape. Oh, krenari dhe para gjykimit. Oh, është i libër. Okej. Dhurata e dytë është krenari dhe para gjykimit për Rebekën. Ke një elefant floriri, Rebeka? Ke dhe një libër. Me që se më pëlqenë të ledzoj, po zhjetë librin, nuk kam ledzoj asinë në Shqipë, të më drejtën. Prandaj pse jo, të dim kush e ka marrë këtë libër. Më fal, përpara elefantit të floririt që nuk e mendon as pak dy herë, ato mund ta shesësh. Ha? Nuk mendoj se është flori, Megi. Është flori, më beso e pa shun. Dhe Megi diti dalloj. Më beso, un jam burimi. Pra Rebeka ti zgjedh librin. Po. Gjako. Si është titulli i librit? Krenari dhe paragjykim. Okej. Dhe më thuaj krenari dhe paragjykim. Pse mendon se djali që ka sjellë ato dhuratë ka sjellë pikërisht atë libër? Atëherë, Krenari dhe paragjykim është libër i shkruar nga Jane Austen, që është një autore feministe dhe në përgjithësi shkruante për dashurinë, për marrëdhëniet burr-grua, për situatën e kohës, për situatën e grave të kohës. Pra, futet në rrethin e autoreve feministe. Kështu që djali që ka zgjedhur këtë libër mendoj që është një djalë modern, jo patriarkal, dhe do të tregoj që është një djalë liberal me mendësi të hapur dhe që mendon që këtë libër ja ka sugjeruar motra ose është e vlerë, mund t'ja ketë sugjeruar motra, mund të ketë biseduar me motrën ose me një shoqe, cila është dhurata më e mirë që unë mund t'i bëj një vajze. Nëse ai e ka ditur që është për Rebekën, atëherë ai mendon që Rebeka është një vajzë inteligjente, është një vajzë me logjikë dhe që do ta vlerësoj bot kuptimin e tij dhe zgjedhjen e duhur që ka bërë. Arion? Nuk e di, mund mendoj që një dhuratë e parë drejt një njeriu të cilin ti nuk e njeh dhe vendos të bësh një dhuratë siç është një libër, që është gati intime si gjë, pra të dhurosh një libër është shumë e vështirë, sepse bie që e njeh vërtet mirë atë njerëz, është pak të luash thjesht. Pra po bëj figurë të bukur duke treguar që jam intelektual apo që mundet ta fitoj kollaj edhe pozicionin e një djali që di dhuratat e bukura që di të që është i Zotit të zgjedhë apo të dhuroj. Mendoj që është pak triki si gjë, është pak një gjë e bërë më shumë për të dukur se sa realisht me një gjë po e ndërtuar në themel. Po edhe për të dukur, të paktën ka menduar një gjë të mirë për të dukur. Është thjesht, po është thjesht. Është një gjë e thjeshtë. Mendoj që është thjesht, mendoj që është e guximshme pikërisht sepse mund kishte vendosur një libër me poezi ose një libër që s'ka lidhje fare. Po di ti dhe pse do të jesh kaq imponues të zgjedhësh një libër për dikë që është shumë në këtë rast edhe ti e përshkruave shumë mirë autoren që flet për realitete feministe apo për dashuri. Është letërsi klasike, janë nga ato libra që duhen pasur në bibliotekë dhe duhen lexuar edhe është. Po kjo vjen në një fazë të dytë. Në fillim ti e pyet tjetrin, a ke pasion librin? Të pëlqen të lexosh? Mirë, shikoj edhe nëse s'ka pasion librin, le të krijoj një pasion të ri o burr, pse jo?
Po i bie që po imponohesh. Jo, nuk po imponohet, un po do tregoj që un jam njëri. Se është një dhuratë, mos e harro, është një dhuratë e bërë pa e ditur kujt po ja bën ato dhuratë. Prandaj them që është pak trik, është pak të luash thjesht, të fitosh kollaj. Jo, edhe nëse është të luash thjesht apo të fitosh kollaj, prapë është e guximshme sepse duke luajtur shumë mund edhe të humbasësh. Kështu që jo, mua më pëlqen si dhuratë, më pëlqen më shumë se elefanti, se elefanti është elefanti Florintë. Nuk mendoj që është i Florint, mendoj që është thjesht me ngjyrë floriri. Mua më intrigon më shumë dhurata e elefantit sepse mund të jetë një gest më i thjesht për t'i thënë tjetrit që unë uroj që të kemi fat në këtë njohje potenciale që mund të kemi me njëri tjetrin, më duket më e thjeshtë. Jo, madje jam kurioz të di Rebeka kush mendon se dhe si i ka ndarë këtë dhuratë. Elefanti më duket si një mobil, si një orendi që ti vendos në shtëpinë tënde që do të sjellë fat në të gjithë shtëpinë. Që do fluhuroset apo jo? Do vendoset aty dhe do jetë si ai elefanti në dhomë dhe nga emri më kujton sikur do kemi një problem që ta trajtojmë kur. Ndërsa kjo zgjedhje e librit, sidomos titulli i librit, edhe autoria që ka zgjedhur, pra vëllimi që ka zgjedhur, më duket shumë e guximshme dhe e duhur në botën në të cilën jetojmë. Po mirë, të lutem, nëse djali që ka bërë këtë dhuratë nuk e ka lexuar këtë libër, thotë diçka për atë? Atëherë do ishte skandaloze. Okej, dakor. Atëherë do të thotë se djali duhet të di për çfarë flet libri. E pra, tani shikoj ç'do bëjmë ne. Por dhe unë nuk do t'i zbuloj ende zotëruesit e dhuratave. Po mirë, ta di. Por Rebeka, ti do të bësh zgjedhjen tënde tani. Cilën nga dhuratat do të pranosh dhe si rrjedhoj me atë djalë do të dalësh në një takim në studio? Ajo do të jetë njëja jote e parë në përputhen. Ta ta ta. Jepi. Libër. Të pranoj librin me ty. Okay. Se edhe në atër kjo dinamik që u krya në studio, do me thënë tani jam kurioze të di që e ka lexuar, se ka lexuar. Kush mendon ti se e ka bërë atë dhuratë? Kush mendon ti se nga një nga këta dy, Igli apo Andrea? Kush mendon se e ka bërë? Me thënë, me që më duk shumë serioz Igli, besoj se Igli. Jacques Arion, shumë shkurtim... Jacques Arion, shumë shkurtimisht. Librin kush mund të ketë sjell? Një emër. Apo nuk e di pse, po mendoj se Igli. Igli, apo Andrea se lexova nga gjuha e trupit kur po hapte dhuratën. A ti po bëhet ndihmonte? Po. Që ti gjente stilin se si hapet. Po, do të ndihmoj unë sa disa herë të vi unë dhe duke sikur kujdesi për dhuratën e vet. Atëherë të ngrihet në këmbë ai që ka sjell librin. Andrea. Zaku. Intuita e Zaku. Andrea, tani është momenti i vërtetës. Nuk e di, a ndihesh rehatën a e thuash ne? Pse ke sjell librin dhurat apo do t'ja thuash vetë Rebekës? Dhe ja e ke lexuar. Po më them, s'ka problem. Brenda aty libri nuk ka asgjë normale. Është libër shumë romantik, po asgjë normale midis lidhjeve. Siç do jetë edhe një nga këto këtu. Një situatë ngjashme me këto këtu. Me thënë asgjë nuk do jetë normale mes njohjes tonë. Se kuptova. Ke si e librin pse? E ke lexuar librin? Po, pa tjetër. Pa. Jo pikërisht këtë përkthim, po përkthimin më klasik. Okej. Okay. Edhe brenda në historinë e librit, në dashurin e librit të personave, nuk ka asnjë Megi, mos më afro shumë të lutem se më ipin emocion. Të dëgjoj ore, të të mos më shumë të mos më afro shumë të lutem se më ipin emocion. Hajde grizërit, unë largohen. Po, edhe nuk ka asgjë normale për atë libër. Do me thënë mënyra se si ata njihen, mënyra se si përfundojnë bashkë, anë gjasonë në përputhen, po pra, ti pra që s'ka si që normal. Pra ndaj kam zjedhur pikërisht ata. Bravo, Andrea. Në krenari dhe paragjykim që normale që do ndodhe në përputhen. Që edhe titulli i shkon shumë, kërë me ndosh atë e fëllë. Wow, Andrea, gjenjale, gjenjale, bravo, Andrea. Po jo, tani pak heshtje për elefantin. Andrea, Igli jam e bindur që ti ke një arsye shumë fort se ke si elefantin. Patjetër. Elefantin mua ma kanë dhuruar para 4 vitesh, jo të njëjtin, normalisht, okay. Se kam dhe një tjetër. Okay. Edhe ka qenë një person, dhe më thënë, italian, shqiptar, që rrindër në Itali, me një bised kafeneje, dhe më thënë bised për vajzat, dhe thash, cila dhe ishte dhurata, thash, më perfekt, dhe thash, që ti bëjë, thash, një vajzë, thash. Edhe më thënë, më thënë, një dhurata delikate, më sakt, fatë cilë, se thash, që përmban shumë brënda, thash, duke studuar, thash, dhe elefantin, thash. Se çfarë përmban elefanti, nga se vjen, e gjëra të tilla më radh. Çfarë përmban elefanti? Për mendimin tim, unë nuk është se kam lexuar shumë, për të kuptuar shumë gjë. Jo, çfarë tha ai? Ai e tha është pjesë, domethënë është mbretëri. Është mbretëri pjesa e elefantit, që do të thotë është nga Buda, ka disa përshkrimbe të tilla, gjëra të tilla domethënë që futen shumë thellë për ta studiuar thjesht faktin se për çfarë është edhe hynor. Ka edhe drita të cilat domethënë ti si individ mund t'ja përshkruash si të duash vetë, por që zanafilla
thjesht e elefantit ka shumë nën kuptime që shumë persona ditët e sotve fusat e vetën këtë pjesë dhe më thënë e quajnë si të quajnë. Më kam thënë që elefantin që janë grave, mban mend dhe mbani natë edhe 30 vite. Jo, jo, po jo. Po ju e dini që unë di diçka tjetër, që elefanti vdes nga zemra e fyer. Ditë them që mua ka sjell shumë fat. Fat në çdo lloj gjëje në kuptimin e fjalës jo figurative. Pa, nuk ishte elefanti një dhuratë e mirë për t'ia bërë një partnere je, pra për vajzat apo jo? Po, për vajzat, po. Po, mua ma ka... A i shoku ta ka bërdur aty? Ma ka bërë mua dikush. Dhe ti ndjeve, okej. Okay. A i të vajzë? E pyeta, edhe tha që mund të durot ta dhe një vajzë, ta. Okay. Pa, ma tha duhet tjetë, ta e selektuar, ta natë lejë mënyrë, ta që ti më ndonë që vërtet duhet ja japësh. Pra ndaj këtë zjodha dhe unë, që mund të zita dhe unë i liber, por që me ndova këtë lëgjoje, si që tha të dhe ju më pare si në moment... Si një liber do zgjidhje nëse dhe kështë zjedhje? 11 minuta. 11 minuta? Pa. Qërëm? Fletë për një vajzë nga një provincë e Brazilit. Coelho. Paulo Coelho. Coelho. Pa. Pa. Dhe ajo vajzë dhe më thënë, si eksperienca e pare vetja, unë jo me një djallë që cilin nuk e takoj kur atë lëj djalli. Edhe vazhdoj të bënd të punë, dhe më thënë, jo që i përkisin asajt, për shkak mundësive ekonomike jo shumë të mira, e detyroj vetëm dhe më thënë që të merrej me gjërat... Me prostitucion, jo të shëndetshme. Kur? Mos na thuaj si mbaro librit, gjo, si të ti ke mundësin të mbash Rebekën të zënë, njësoj si Andrea, Rebeka le të filloj të ledzoj krenari dhe para gjykime, okay. Dhe në momentin që ti nuk i dijet, në base Rebeka një tarë dhe e një shansë tjetër, ti mos e justifiko elefantin, ti kishë argument shumë të mirë për elefantin, pëse i kësi edhe Rebeka duhet jetë mirë njose, gjithsesi. Nëse ti do kesh një shans tjetër me Rebekën, ose si dhe një elefant të vërtet, që unë ta vlerësoja shumë, se do doja shumë të hipja një elefante, ose mund të sjellësh 11 minuta. Do të shkojmë në Zanzibar të marr një elefant. Duket si problemi yt jo si ime. Ide për takimin e parë. Rebeka, ti mund të ulesh. Okay. Dhe aty do të bashkohet Andrea. Përshëndetje, bukur. Përshëndetje. Si po ndihesh? Mirë. Më ikën pak emocionet. Po ti? Shumë emocion. Edhe në të njëjtën kohë mendoj se janë të pak çunat që ulen afër teve s'kan emocion. Shumë easy kështu, fillove direkt. Po jo, janë basic. Normal, më bëj tani shiko, është vështirë të jesh me këto sy që ke ti, me këtë buzëqesh, me këtë finesë, më kupton? Është vështirë të jesh afër teve, domethënë. Më pas ke parë mirë, domethënë. Po normal, bile se edhe aty kur ishe ulur, ai eye contact, aty chemistry që kishim. Ishte thoshte shumë për. Më kupton, prandaj unë ndjeva shumë e fat kur zgjodhe libri. Dhe shpresoj ta lexosh. Besoj se mungesa jote shqipes do të marrë diku të rreth 2-3 muaj për ta lexuar librin, kështu që unë do jem okay. Mbase po ska që do lexoj, e sigurt. Më thonë ndonjë për veten, ç'a bën me ç'a merresh? Unë menaxhoj një lokal në rreth të Akropolit. Okay. Akropolit nothing. Po për moment jam shvendosur këtu në Tiranë për këtë eksperiencë më bukur. Ti? Okej. Okay. Un kam 6 muaj që rri në Tiranë, po si tash kam qenë në Itali, në Angli. Si të duket? Kush të duket më mirë? Italia e kam në zemër Italinë, po edhe Shqipëria shumë bukur për momentin. Shqipëria është. Më thuaj çik kur ka qenë marrëdhënia jote e fundit, lidhja jote e fundit? Një marrëdhënie serioze që un kam pasur në fundit ka qenë rreth 2-3 vite më parë. Ka zgjatur rreth një vit, lidhje toksike me shumë probleme, jemi munduar shumë herë të ndajemi. Pse toksike? Shumë kontrol, shumë kërkesë llogarie, shumë. Nga ana jote apo nga ana? Nga të dyja, nga të dyja. Për shembull? Nga të dyja. Më bëj ndonjë shembull. Për shembull, pse është ai followeri, kush është kjo goca që ti ke bërë follow? Shumë gjëra toksike. Unë kupton, po na u desh pak kohë për ta kuptuar që ishim toksik me njëri tjetrin. Çfarë mësove ti nga kjo marrëdhënie? Që duhet i një femrat pak më ndryshe para se të futem në një marrëdhënie me kokë si që futa e në kaluar, më të tonë. Okay. Do me thënë një aspekt tjetër të femrave. Ty, që me ndonë se është pika jote më e fortë? Pika ime më e fortë? Se po e bëjmë këtë këshu, si, sikur po meremi në punë, më këtë, sikur jemi para gjukacit. Fix të mamë. Attention to detail, do të thosh e vërtet, vesh shumë re detajet, për shumë më mënyra si sidesh, se si lëviz duart, syt, se si më shikon, të sjeshin. Që vërre shumë... Që është shumë... Një Andrea Grezerin sluta. Një detajim, që të përqen. Mos kemi ishtë huaj në hund, Andrea. Më falë? Mos kemi ishtë huaj në hund, apo ja?
Ja, e po ngri zërin pra, se s'ke një arsye mjekësore. Po kshu flas më zemra. Më thuaj. No, alda arroba. Umba. Më thej që kishe fiksim të aspektin e detajeve. Po. E çfarë detaje të pëlqen të mua? Një detaj i vogël. Syt, normal. Të marrë pak vetë besimin. Po. Pra, ty. E kam më të bukur vetë prap. Po, pra. Imagjino bebe. Të ndalin të bukur. Po, pra. Po, dale, dale. Shka tjetër që ti e krenare për vetë? Krenare? Ka shumë gjera, do me thënë. Do me thënë që kam arritur në jetër tani. Tani sa kam baruar masterin, kam qenë në... Masterin për? Menagjim biznesi. I nga këto tipet e fort, ato me lapse, me letër, më kuptoj. Do me thënë, kam jetuar 5 vjetë vetëm në një qytet të ri që nuk një anë në Londër. Do me thënë, ka qenë një gjë që më ka forcuar shumë, si njëri. Vërtet? Po. Busjeshja të genjen. Se? Nuk dukesh ka që forcë. Jam e turpshme në fillim, po pasaj... Po, pasaj fillojnë probleme, do? A ju edhe dysit double trouble? Ja, rrezikshme, më të... Si se si, si shtam, koha dhe tregoj shumë gjere. Po. Ta mbyllën? Mbyllën, e. A jeni të sigur që do një ta mbyllën, e? Qa të themi, e një nuk e di? Tani u puna sikletur. Mirë, Rebeka, vetëm më thuaj diçka, a kemi bërë zgjedhjen e duhur që të kemi sjell Andrean? E kemi bërë, e falenderuam Cupidin tani. Bra pas kemi. E falenderove ti. Falenderoj. O më ke nuk dua të them shumë që në fillim, dua të stepem çik. Çfarë është një horoskopi? Scorpio, akrep. Krepi. Se çfarë është isha akrep? Fal. Çfarë është isha akrep? Çka ka akrepi? Ne lidhemi shumë me akrepat. Shënja jonë. Nuk e di që do me thëmë me detaje, po di që lidhemi shumë. Bile se dhe dikush në backstage ma tha që lidhemi shumë me akrepa të më tonë. Edhe... A me kje edhe kjo më duke qikë si një gjë që ka mësuar, do me thënë që ta thoi kur është në takim. Në është, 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 po, po, normal. Të duke si diçka që e kam mësuar. Po. E kam mësuar më parë. Po pra, ka të ndalë të lezoj qikë me kërë shkoj unë edhe... Jo, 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 absolutisht, e ke gabim. Ne kemi qenë hermetik në zbulimin e identitetave. Jo, jo, e kam për shenjat, për shenjat. Gatshme. Do të thënë ka lexuar për shenjat, ka mëmbër ndonjë gjë për çdo shenjë dhe tani po. Ka gjë të keq që kjo tregon që është gatitur. Është gatitur atë. Madje madje tregon se që ka dalë me shumë goca. Se goca ta hapën. Se goca flasin gjithmonë për horoskopin. Është vërtet. Ka thënë njëra aty, ua, që është e një jeti, ua, në të dy shkojmë shumë bashkë, po shiko se ti e shumë gjeloz. Shiko. Pikë se është të duket. Oke, oke, oke. Një gjithë tjetë i që ta shpaq, me gjithë thamë që dojemi transparent. Unë besoj në horoskop vetëm aty kur më intereson, më tonë. Dhe me që janë akrepi më intereson. Pa vashë se sa e keqe do duket kjo si gjë, si sa po thash, po thash që dojemi transparent. Të bisha ka, po të provokoj pak. Edhe unë hapem kur më provokon ti, më kupto. Andrea dhe Rebeka, takimi mbaron tani. Shkoni të dy në vendet tuaja. Më duhet të them që mendoj se vërtet dikush atje lart ka bërë një punë shumë të paqme me këtë përzgjedhje kaq të kujdesshme. Ndaj e falenderova Cupidin. Kam vetëm një pyetje. Si detajin e humbe Megi, sapo i ktheu elefanti, tha mbaj. Se i dhuroi fat të dyve. Po pra. Po të rohoqe ti falemderit. Jo, nuk u të rohoqa, për kundra zi. E të rohoqa unë i soli fat të dyve. I soli fat, dhe më thënë, edhe prezenca ima aty, dhe më thënë energjia ime, sa të që isha i ullur. Kimistria nuk më hojë ta. Si? Po, e pranoj që. Kimistria që kemë unë me ata sy. Kimia, që kam pasu me njëri tjetër, nuk e mohon do t'ikli tani. E mohon do t'ikli? A kishte një kimi, ishte ka që dukshë kimia? Ishte një kimi tani, që kemi drejt për drejt. Kipo e bekon. Pse ta mohoj këtë lëgjëje, të duken dhe më thënë arrogant, kur nuk jam. Tani ka vajzë tjera prap. Si? Ka vajzë tjera prap. Nuk u tërhoqa, nuk u tërhoqa. Ka vajzë tjera prap, por ne kemi parë si perfect match, pra kombinimin perfect për ty, Rebekën. Ndonjëherë perfect match nuk ndonë. Kjo tregon diçka, është disfata jote e parë. E jo, dhe më thënë gjithë kemi disfata njëtë, se vend diskutim të. Pa tjetër, Ingrim. Por që ditë them, kemi një rrugë të gjatë shumë për para, dhe të fokusohemi vetëm me një person ose dy persona, pastaj çfarë do na mbetet për në vijim, kupton? Kjo është ideja. Edhe pse kimin unë e pash vetëm nga ana e Andreas, ë? Nuk e pash, nuk ishte një gjë reciproke ose një gjë që nga të dyja palët po e
për të regonin këtë kimi. Pse, më pohon apo më mohon? Jo, nuk duha të them që akoma, e thash, duha të ta mbaj qik për vete. Më bëri për shtypje dhe ikja. Për shumë, ikje e qiftit të parë ishte një ikje e përbër. Pra të dy bashkë erdhën deri në Karige për të shoqëruar partnere. Ndërkohë që Andrea dhe partneria ti u larguan se cilin drejtim të paditur. A ka të bëj kjo për faktin që ne Ketrinën e vendosëm në një sfid fizike më shumë dhe në base vërtet Ketrina dhe Gjoni kanë pas më shumë energji fizike me njëri tjetëri dhe prandaj ata nuk po shkëputeshin dot deri në destinacionin final, ndërsa ndryshe është për Andrean dhe për Rebeka. Rebeka ka një lloj pavarësie tjetër, edhe Ketrina e ka, do të thonë mos keq kuptoni, por Rebeka duket si diçka që unë jam këtu me ty, unë investohem tek biseda me ty, por në momentin që ne ngrihemi nga kjo tavolinë, pra vendos kufi Rebeka. Mos harrojmë që Ketrina dhe Gjoni janë ekskluziv për njëri tjetrin, pra në idealin e tyre të një marrëdhënie dhe nuk duan asnjë ndikim të jashtëm, ndërsa Rebeka duket se mund të vendos kufi të shëndetshëm me Andrean. Megjithatë, unë dua të pyes vetëm pak Ketrinën. Ketrina, meqense ti tani pe dhe zgjedhjet e Rebekës, tani që shikon këta dy djemt e tjera, mendon që mund të ketë ndodhur një gabim tek opsionet e tua, a mund të ketë pasur një gabim, një kërcitje në sistem dhe ti mbase meritoje një djalë tjetër? Po, pyetja është se Gjoni, pse s'më ke bërë dhurat mu? Që? Pse s'më ke bërë dhurat? Pse s'më ke bërë dhurat? Ku është dhurata jeme? Po vjen është porosi. E ka porositur po thot. Dhuratën për ty e kemi gati. Do që ta sjell aty? Do që ta sjell dhuratën? Do të ta sjell. Çka është ajo dhuratë? Dhurata mbetet dhuratë dhe është surprizë. Ti do dhurat, mbyll syt, të vjen dhurata tani direkt. Refuzoje. Mbylli syt. Jo, faleminderit. Jo, nuk po tallem. Më se jemi në, shikoj, jemi në televizion. Është një orar pasdite me zonja të nderuara që na ndjekin nga shtëpia. Nuk besoj që Gjoni është aq i kristur sa të rrezikoj me një dhuratë të papranueshme, apo jo Gjoni? Atëherë unë të sfidoj. Nëse ti ke diçka, bëje tani. Ftoje ti mbylli syt dhe unë ja dërgoj tani. Mbylli syt çka? Okej. Vetëm pak. Okej, nuk është asgjë ekzagjeruar. Mbylli syt. Ketrina. Më ke mua këtu, okej? Ti je qet. Kam aq pak defekte sa për ti para ato do të të duhet lupa. Mund t'i hapësh sy tani. Si fillim, dhurata parë nga ana ime është kjo xhami zmadhues. Kam kaq pak defekte sa që të duhet kjo që ti gjesh. Si gentleman që jam, kam dhe një dhurat tjetër për ty. Presoj të cilë fat. Po që u bërë këtu pazar u bërë këtu? Fati jot është këtu, për balë të e. Dhe shfrytizoj rastin. Uuu, është për balë të e. Igle, elefant që është iglet. Igle është furnitori dhurata. Dhe sa duket popa. Igle e falenderojmë për dhuratën, bosh nuk shkoj dhurata, kjo ka rëndësi. Ajo s'diskutohet se për vajzat është, për gjithsesi, ndi të them që e shikon një diçka e vogël sa vlerë të madhe që ka. Në një herë i harrojmë gjërat. Ore, ti, që afere kishte? Êshtë qifti dytë që po bekon. Jo, nuk i kisha të qifti, jo. A ka shohu dhe vetë? Jo, absolutisht, nuk i kisha të qifti. Dëgjoj atë që sa Zhaku, është qifti dytë që ti po bekon. Qifti dytë që po bekon. Po, dhe shi, i bekov të zodi, që atë i thamë mund? Mos ka jim në rolin e priftit, më rritë, që atë i thamë mund? Kumbari, e ke para sushë. Kumbari. Pra prifti, pra, garë si prift. Ka ditë shka, që Ketrina mund edhe të jetë në shpit, këtë elefantin për para syve, dhe i tjetë një elefanti ma gjepsur, dhe ajo të mendoj për iglin, dhe të fantazoj për iglin. Jo. A ka një intrigë këtu igle? Nuk ka më mendja që ti një djalë ka qdo lëshuar, elefantin të cilin ti e mendove me shumë dëshirë për surprizuar vajzën tënde që do të binte në shortin e përputhe? Po, tani, fat keqësisht. Ta lëshoje kështu. Për ironit fatit, një dhurat që jepet dikujt nuk mund t'i dhurat dikujt tjetër. Ajo e refuzoi dhuratën tënde. Gjithsesi, ose ti tregove nga ana ime, ose tregove që je bujar, ashtu siç donte. Kam e drejtë. Si ishte kjo? Ishte kjo dhurata që ti po prisja? Ose po tregoj që jam bujar. Po. Pikërisht. Jam surprizuesun. Prit një sekond, ju lutem ta dëgjojmë pak Ketrina. Ishte kjo dhurata që po prisja? Jo, pa diçka. Çka? Prap, se prap faleminderit, i lotë dhurata tjera. Edhe shijojmë tani çan do në fërtakime. Okej, me zi pres të regoj dhuratat më të bukra që ti meriton. Ashtu si ti e një dhurat për mua, unë do bëj shumë dhuratat për ty.
Të... Por, por, kujtese, në një nga ato dhuratat mund t'jem dhe unë brënda. Qysh? Wow! Qa tha? Në një nga ato dhuratat mund t'jem dhe Johnny brënda. Në një nga ato dhuratat mund t'jem edhe unë brënda. Në qofë se shikon ai kutit madhe... Nuk është elefant të Johnny. Nuk po, nuk po të lë suspanse dhe mister në dhurata, po po i tregon të gjitha që tani. Mirë, çuna që janë me kurrizin e kthyer. A ka një shans Igli me Rebekën? Më tregoni gishtat lart ose dhe gishtat poshtë. Po ky e ka Paulo Kohe. Më dëgjoni çuna. A ka një shans Igli me Rebekën? Me çfarë dëgjuat? Gishtat lart apo gishtat poshtë? Poshtë. Okej. Dy poshtë. Një, dy janë lart, dy janë lart paktën. Jan dy lart, dy poshtë. Igli. Patjetër. Ke këpucë shumë të mdha për të mbushur. O, që punë ke tja me ata, o, Igli, larta poshtë, ti ke punën të ndë. Mësë mërë fare me ata, ata duan të të heqim vëmëndjen, që mos jesh i fokusuar të vajzat dhe të të rëmbejm vajzat. Nuk me iqet vëmëndjen në asim moment, zë. E, pra. Unë mendoj që të vazhdojmë me vajzën e radhës, nëse Arioni dhe Jacqueline nuk kanë diçka të fundit për të shtuar, për atë që pa mes Rebekës edhe Andreas. Unë mendoj që mund të shikojmë shumë mirë në vazhdimësi se si do zhvillohet më shumë. Hm? Presim vajzën e tretë. Andrea, ke pritur që do ishte kaq produktive ardha jote në përputhje që në fundatën e parë? Unë e prisja më produktive. Më produktive? Më produktive. Se çfarë fin çfarë që fëmia do 9 muaj ai Sparku. Çfarë kishe fantazuar se do të ndodhte? Ai Sparku që po flisnim pak më parë, si që kisha një ide në kokën time e përforsoj ide Arioni, që tha ishte vetëm nga mua, ajo kimia që po flistim, vetëm nga ena ime, ndoshta e prisja pak më shumë dhe ajo. Jo, jam thjesht unë që dua të rriqik me stepur në këtë moment. A, pak misterioze. Këtë fillimi. Ok, fingers crossed. Se ti, po, unë mendoj që Andrea do ishte ndoshta më i përshtatshëm për dikë tjetër. Dhe algoritmi për mendimin tim, në nuhatjen time nuk ka goditur tek Andrea. Si guxon Arion? Guxova, po mendoj se nga çka po shoh dhe nga fakti që algoritmi nuk gënjen, algoritmi është shumë i saktë. Ka saksinë një lazer i roboti. Është shumë i saktë. Unë si njeri jam i gabueshëm, kështu që mund të jam unë duke gabuar. Patjetër që je ti duke gabuar, po diskuto, po e vën në pikë pyetje saksinë e algoritmit. Unë mendoj që më një herë të kalojmë tek konkurrentja e radhës që do të vijë, çuna që kanë parë për disa orë me radhë murin e përputhen, tani do të kthehen pak nga pak deri tek vajza e fundit. Do të ndjekim me një herë insertin e prezantimit dhe do të mirëpresim në studio. Top Kelda. Ti e zgjedhur në përputhen. Pa panik çuna, ditë jemi me vendi. Shikueshme vjen në studio tani Kelda. Kelda vjen nga Londra. Nuk preferon të flasë për moshën, por e di shumë mirë se çfarë kërkon. Do djem të vendosur që kanë komunikim të mirë dhe inteligjencë emocionale. Nuk pëlqen arrogancën, pavendosmërinë dhe shpërfilljen. Për të gjithë ju, kjo është Kelda. Çuna, ju që ju kam të kthyer, a mund të kem pak zjarr për Keldën, ë? Jo, më skip se flet. I duar trokitja. Kelda, gjëja e parë. E para, mirë se erdhe në përputhen. Je për shumë e bukur. Faleminderit që jeni mesin ton. Kelda ka qenë një nga vajzat më të qarta në dëshirat, vendimet e veta kur ka ardhur në audicione.
ka kaluar eksperienca që e kanë pjekur dhe e di shumë mirë se çfarë kërkon në përputhen. Duke qenë Kelda se kemi këtë prototip përpara syve tan, më thuaj pak si ndihesh ti kur vjen në një studio të mbushur me djem që rrin dhe të shikojnë. Mos bën asgjë. Dhe s'bëjnë asgjë. Kisha shpresa të mbaja, të them të drejtën. Por përsoj se me kalimin e kohës, dhe marrën e të konfidencën që unë kërkoj. Por është algoritmi, Kelda, sepse da dish nëse djem që ne kemi zjetur për ty do t'ishin këthyër, ato do ishin shokuar, ta në ishin duhe jarga, do ishin jarga vitur, me gojën hapur, për të parë ty. Kelda, më thuaj pak, qëfar nuk ka funksionuar atje jashtë? Pikë spari, vetëbesimi... Vetëbesimi yt? Jo, vetëbesimi meshkujve nuk përputhet me zhvillimin e që ata prezentojnë si persona. Kjo është, unë nuk jam mas njëherë në ato se... Pra s'ke njohur një djalë me karakter të mjaftushëm për të përballuar karakterin tënd. Po, fiks. Nuk balancohet. Po pse çfarë? I frikson ti apo çfarë ke ti të veçantë që ata se arrin dot? Inteligjencën emocionale. Absolutisht. Po, inteligjencën emocionale. Kjo është gjëja e parë. Dhe un kam qejf të marr gjërat serioz dhe të ndërtoj. Kam shumë qejf të ndërtoj me themel. Çdo gjë. Edhe ata frikson nga kjo gjë. Kelda ka një histori... Nuk shikojnë silver lining. Kelda ka një histori zhgënjyese në një nga tentativat e saj për të krijuar, për të gjetur dashurinë jashtë këtij programi. Kelda, mund ta thuash? Po. Ka qelluar një herë që është deal breaker. Normal. Kam takuar një person që më të vërtet kisha shpresat larta. Edhe më doli një... Më doli martuar? Duke jo. Narcis? Puna për higjena... A ishte pisanjos? Po. Më bante erë? Po. Edhe më çuditshmja gjatë takimit, kur po hanim po pinim, më kërkoj illegal substance. Edhe ku mund ta gjeja unë. A, të kërkoj ty? Po. Kërkoj drogë? Është një deal breaker për mi, sepse nuk jam asaj fushët, edhe kjo më... Edhe ku ishte takimi juaj i parë? Ka qenë takimi i parë ma të person, edhe i fundit me gjithë person tjetë. Ishte shqiptar? I gave up. Shqiptar? Off to that, po. Shqiptar. Dhe në takim të parë të kërkon drogë? Po. Mendoj që më e të mërshme është në bante e. Ti më e realist. Edhe kjo e drogës nuk është pakë. Në si të tonë. Jo, kjo e erës. Êshtë banë që mos shkosht e këtë dyta që e droga. A ty kam dhe ndërheqje të takuarit shqiptar për një kohë shumë të gjatë. Djem në përgjësi apo djem shqiptar? Përgjësi. Përgjësi. Ti është taj gave up. Sepse më bante shumë erë, sepse nuk ishte higjen të mirë. Higjenën të gëmbët pa rëgu, nuk. Të lutëm, mos më të temë në atë. E të mërshme është. Mua më duket si një vajzë shumë besnike. Po, edhe mua më duket. Yes. Edhe që jep shumë për mardhënjën, po që ndoshta jep më shumë se sa i kanë dhënë të tjerët, ndoshta kjo është ajo gjë që e ka bërë të zhgënjehet, që ka investuar shumë dhe të tjerët nuk kanë investuar aq sa ajo, dhe tani ka kuptuar që ndoshta duhet investoj te vetja dhe duhet gjej dikë që ti tregoj sa vlen ajo, edhe ti tregoj edhe nëse ajo thotë jo. Edhe ta qoj gjën deri në fund, pra një burë që ditë marri vendime dhe ditë marri përgjegjësi. Mhm. Kelda, më thuaj pak, çfarë mendon ti se do gjesh në përputhen?